Finlanda ka njoftuar se do të mbyll 3 nga 4 pikë kalimet e fundit kufitare të mbetura me Rusin, pas dyshimeve se Moska ka orkestruar një krizë migracioni. Qeveria ka vendosur sot të mbyll më shumë pika kufitare, vetëm vend kalimi Raja Jozepi do të mbetet i hapur, tha kryeministri finlandez Petteri Orpo në një konferencë për shtyp. Zyrtarët kanë njoftuar se rojet kufitare dhe ushtarët kanë filluar të ngrenë barriera, duke përfshirë pengesa betoni me tela me gjemba në pikat e kalimit në kufirin e gjatë të vendit nordik me Rusin për të kontrolluar më mirë fluksin e migrantëve pa dokumente. Rreth 600 migrantë pa viza dhe dokumentacionin e duhur, kryesisht nga lindja e mesme dhe Afrika, bërritën në Finland në nëntor, krahasuar me dhjetra të tjerë në shtator dhe tetor, por Kremlini ka shprehur keqardhje për vendimin e Finlandës për të mbyllur pikat e kontrollit dhe ka hedhur poshtë pretendimet e autoriteteve finlandeze se Rusia ka inkurajuar fluksin e migrantëve në kufi për të ndëshkuar Finlandën për shkak të antarësimit në NATO.